Agroni për mendi pak më herët, sot 30 shtatori, dite e fundit e muaj shtator, kështu që përbojemi gati për muaj në tetor, me ndryshim temperaturave, me aktivitetet të ndryshme, e me datën 5 edhe 6. Edhe në 5 me ullut për një muaj më të mira, në diçka nuk ishtë di shtatori më ka duk i gjatë. Më ka duk si me bo gushtin dhe shtatorin bashkë. Jo, një mësu me shkumuar, kështu me ashtu mësimi me datën një shtator. E ka pas të lashe, ndështë edhe për këtë arsye është duke. Nështë edhe për një arsye tjetër, po e mendoj tash, nështë edhe është muj që hargjoj ma shumë. Shtatorë, ja? Fillimi shkollëve, ndrimi sezonës, ndrimi teshave. Turshijat e mati. Turshijat ato, nuk është që përbohen shumë, po plët gjona tjera përbohen bashkë. Mirë këtemi një aktiviteti shumë të rëndësishëm që organizohet me datën 5 dhe 6 tetor. Organizohet festivali Banff Mountain Film Fest Kosovo. E për të në treguar pak më shumë për këtë festival, që ka një karakter të veçantë, ne kemi ftuar Besnik Shalin, që është drejtor i festivalit. Mirë mëngjesi, Besnik. Mirë mëngjesi, Besnik. Mirë mëngjesi, Besnik. Kur, si të poshtë, më duk që ka kalu shumë shpejt një vjetë, se kemi pas folë vitin e kalumë për të edicion e po. Duk që kemi folë para njave. Më duk që kemi folë, vërtet për me shumë. Shumë frikë. Festivali atëherë, kur pa të pasë studio, mu duke shumë interesantë dhe doli shumë interesantë, sepse ka njerës që merën me këtë punë dhe ma ndoj pëse mos me i po dhe filmat që bojnë gjithë botën edhe me i motivuat të tjetë, apo jo. Kështë që paka shumë kjo ka qenë edhe ideja dhe kjo betët ideja e festivalit, apo, Besnik? Po, ashtu është të festivali është prej natyrës tjilë, i cili ka shumë loj-loj shmëri në filmat cilë t'i prezentojmë, kemë filma rrëth sporteve të ndryshme, t'u fillu me skijem ekstrem në surf, ciklizm, gjitje malore, kajak, etjera. Këtë vetë kemë edhe një film që ka të bëjmë me paragliding. Edhe paragliding është një sport i ri, nështë jo shumë i ri, ka personat që t'jën mirë me ta që nështë ta 20-30 vite edhe në Kosovë, por nuk është shumë i popularizum ende, e po shpresojmë që njështë motivohen. E më duke që sari kemi në studio, Besnik, këta që mirën me paraglajdizm, thonë që Kosova ka kushte të jashtë zakonshme edhe hapsira prej ku munden me ullshu që janë shumë të mira, po që pak i rezikshëm, nështë edhe kështë arsia që nuk është edhe shumë popullor. Po edhe unë pajtona, Kosova është një vend ideal për sportet ndryshme malore, se i kemë malet shumë të qashme. Për dalen prej disa vendeve që i kanë marit shumë dramatike atje, nështëta nuk mundet mu praktiku krejt sportet. Duhet një paraglajt me shku njerë, atje mandej një paraglajt jetër me ullshu. Një helikopter dhe mandej. Mirë Besnik, fati juj që keni fillun pandemi edhe vitin e dytë, edicionin e dytë, po organizoni pandemi, gjithmonë duke u mundu me respektu këto masat. Prishin pak mund, por që nuk pujau në alin hovin. Ju, pavarësisht situatës, keni arrit me organizuat dhe për këtë vetë festivalit. Ta shpoj, pa në ndoj Besniko të mendu, na imi mësu me këto situata ekstreme. Edhe me situata matë fështira, me punu. Nështë kjo edhe pak, po nështë përshka këtë sporteve që mirëm edhe sporteve që i adhurojmë, nështë e kemë pak edhe atë shpirtin sfidus, po nështë kësha thonë që ka qenë ma shumë pak naivitet me besu që së të sanë ka me shku, që është të qysh ka shku vitin e kalumë. Edhe vazhdja ishëm bised me kolegët në Kanadë dhe me familjen e Banff, dhe tëtë me organizatorët në për vendet ndryshme në botës, se kem një platformë ku komunikojmë edhe po dje natën, thash, nështë ka qenë vesh kjo fenomeni i beginner's luck, ose fenomeni i atyre që fillojnë, fillem edhe zdo sanë, ka shku shumë më mirë sësa që kemi prit. Mirë, se ma ndi viteve tashme, kur stabilizot situata, po mendoj që kam një duk, kur gjëhet që punë. Ja, që se mërvesh. Zakonisht në këto gjarje të më dhoa, njerëzit shkojnë të jam ardorën, një, i veqja mërë një fillim edhe ma ndi kam e qenë ma lërë. Shumë ma lërë. Në fakt, Besnik, a këthejmi pak edhe flasim edhe për ideje në festivalit, edhe për atë se festivali është shumë i popularizum, e përmende Kanadana, po jo, po ma ndi e ka një farë shtrimje në shumë vendet botës, edhe është interesant, po jo, me po edhe përmbajtin edhe filmat edhe gjithçka që ndodhë rreth festivalit. Hajtë të shpikoj pak ma tepër për audiencën që së nga kanë djek atëherë, një vjetë ma herët. Edhe me njërën se si është bë Kosova pjesë e kësaj familje. E organizimit, po. Pa tjetër. Po, dhe tëtë festivali organizohet që është nga viti 76 në Kanadë, edhe prej aty që për afro 20 vite ka fillu me rukëtu në për vendet të ndryshme të botës.
si shambull, për shambull, u tanë në vende ndryshme të Amerikës, në Argentinë, mandej në për Evropën qendrore, në vendet e mdhaja si Franca, Anglia, Gjermania, pastaj shkon edhe në Azi, në Kinë, në Australi, edhe Zelan 3, në Afrikë Jugut, kështë që e përshim pak a shumë gjithë planetin. Ne jemi një ndër vendet më të vogla, ndërsta më mirë me thonë, pse kemi arë dhe rektu se unë dhe Blinera, cila tash është bashkëshorta e ime, jemi dashuru të shumë në këtë festival edhe në energjinë cilën ta japë festivali edhe në atë pozitivitetin edhe ka qenë disi andër rejona me pruat energji në vende urbane në Kosovë edhe mi motivu njerës që mu marrë me sporte edhe në vazhdu prej Prishtinës në përmale tona që i kemë. Që ka hapsirat bukra shumë. Ndërsa, saj përket popularitetit, po ka salat të filmave ku kanë shku, nëse nuk ka boj rekordi, ka qenë 1600 persona. Për shembull, tash është u majtë një kosisht në Buenos Aires, në Argentinë, dhe ata ka një salë ashtu me 5-6 katë është salë e operave, cila është e stërmbushën. Në nuk kemë ende asë i kapacitete, po jemë të jetë knaqën me bashkëpunimin me Cineplexin, në cilë të kemë partner në këtë edicion, dhe kapaciteti jonë është afro 300 vende, 276 nësë. A të qërë e jo me 50% kapacitet këtë vitë, kjo është e tëra që ka në lejon situata, për fatë mirë është normalizu gjendja me Covid, po shpesojmë që vitin e anë shumë kemi më këthy plëtsisht në normalitet. Mirë, këtë vit e kemi nda programin në Nata e Kuqe dhe e Kaltër, t'ishe kështu, a? Po. Dikun do të shfaqen 16 filma, flasim pak për programin, i oshin pak shikuesit. Po, pa problem. Ma ndëja të tama njoshën i themi s'ka biljeta. Se nuk ka për një film, ma ndëj do t'i bo punë, mi bo zgjidhje. Po, Nata e Kuqe dhe Nata e Kaltër, Red ose Glu, ato janë vetëm një farë një emra në gjyrash, edhe që mos mi qujtë Nata e parë, Nata e dytë, ose me dalu. Saj përket kontentit, dhe të kemë dy programe me nga 8 filma. Filma nga 4 deri në 45 minuta edhe ka loj shmëri në dy mbramjet. Nuk i kem të fokusum të gjithë filmat në natën e parë ose natën e dytë. E interesant për shembol edhe këtë vit, po edhe vitin e kaluar, filmat në natën e dytë kanë qenë disi shumë atraktive. Natën e dytë shkojnë agronë, së të qështë në pas në mërë. Por, zitem, dy mbramet janë spaku i jemi munu në bashkëpunim me kolegët në kanatë që me qenë sa ma emocional, sa ma të përmbushë. Edhe me pas lëramani të nxarive që trajtuam brenda filmave, apo jo? Po, është, për shembull, natën e parë kemi pas filmë rrëth qiklizmit, po është edhe një film i cili tregon një rrugëtim nga Stokholmi deri në Vladivostok, ose prej aty e mandej në Japoni, njësa Suedes që shkojnë se prej perspektivës ty në kam e qenë paka shumë e pa mundur në talpën me uthu këtë rrugëtim edhe me skiju, dhe tëtë këta uthojnë, nalën dikon skijojnë edhe mandej edhe i prejkun qështjet e ngrohjes globale në këtë temë. Në faktë, Besnik, a aplikojnë këta filmbërësit tasëm në festivalin tonë në Prishtinë, apo ju e keni qendrën diku atje në Kanada, dhe mandej nga atje ju e bëni kërkesë për filmat që do të shfaqni? Po, më varet prej vitit, diku në rrëth 400-600 filma aplikojnë në BANF, në kompeticion. Edhe atje përzgjedhen, për shembull, këtë vit 75 filma, e prej 75 filma përzgjedhen 40 për me shku në World Tour, e prej aty na i filtrojmë në 16. Dhe me thëmë filtrimi bëhet nga ekipi Prishtinë, po. Më bashkëpunim, koordinim me ta, edhe pasi që bëhet filtrimi, më ndaj i shfaqim. Po, na gjithmonë tentojmë që kur të bëjmë përgjede në filma me qenë diçka që përshtatët me sportet tona këtu. Me interes, filma që janë me interes, që e zhojnë kërshërin. Edhe që mundesh edhe me i apliku pak a shumë, të zëmë, mos me qenë hokej. Exakt, veç nga një harë për shambull kem edhe këtë vetë film që ka të bëjmë me surf,
Atena në surfi, halo nuk është, s'paku, natyrë nuk është e mundur. E kemi shtu popullor dim për surfi. Po, dim e dhe e kemi shimni në ofër, ku muj me bojë me tori. Po, mu është, është disi interesant pak mi e dhonë dhe audiencës një qasje në vendet te për egzotike në sportet që nështëta nuk, normalisht nuk hasëm të të ne. Mirë, po ka interesim, po mendoj, me qenë se janë filma që i kushtohen kryesisht sporteve ekstreme, ka pas interesim, po mendoj, vitin e kalume dhe si po mendoj, me qëfar disponimi po pritet këtë vetë? Ka pas shumë interesim, sa që jemi befasu te për shumë, po një kësisht kemi mu fillu me një harmoni shumë ketë, se mas një ditë e gjysë jënë shqit biletat cilat i kemi pas në dispozicion. Krejt? Po. Krejt. Po. Unë gjeta vetën në dy kategori aty të qiklizmit, të hiking, kash... Po që? Që aty është i gurë shkoj, po? Po di, di që është ka qenë një farloj problemi pozitiv, po prapë se prapë jemi bo mundi i keqë. Këtë vetë kemë situata në njëjtë kapaciteti 50%, biletat kanë dalë mbramë në shqitja, edhe është të shku shumë mirë, ka endë biletat. A vinë veç komuniteti që, si më thonë, janë të afërt me këto sporte, besni ka po dhe të tjere që thjeshtë i duan filmët dhe i duan edhe adrenalinën e sportet ekstreme, po më ne, i duan me i po, jo në është ta me i bo? Po, personat që të mirën me këto sporte edhe që të njofin festivalin, janë fanatik festivalit të dojnë shumë, e njofin prej jashtë Kosovës, po ka edhe persona tjerë, për shembull edhe vitin e kaluar, kem pas fëmijë që kanë qenë 5-6 vjeçarë, edhe kem pas shumë të më shumë. E që ajo është edhe objektiva jonë, që ky festival me qenë për çdo njerin, sidomos për ata që nuk mirën me sporte, se është mundësi shumë e mirë mu inspiru për jetë edhe për sporte, edhe si me thonë me qitë vetën në këpucë të atyre cilë të nëgjitën në përmalja dhe me papak se qka përjetojnë ata, qfar sfida dhe qfar knatësia një kësisht. Po mu, fakt në përqenjë, i shikoj këto firma që janë firma biografik që flasim për pjesmarje. Dukët, Niki Lauda është, apo jo, që fletë për jetën një qiklisti për përdorimin e substancave, mandej që i merët ajo licenca, nuk e të cilitë mështë. Edhe për një pjesmarës të garave, formullën një. Janë shumë interesantë, se janë shumë frimzuese edhe motivuese mandej. Pak të nështë atajep një ide që mundësh edhe ti pse jo. Mundësh me levis pak edhe po. Edhe diska me shtu më falë që pëndërhyja e mira, një prej të mira dhe tyre firmave është që nuk jo gjithmonë dalin fitus ose triumfus atlet ose protagonist në firma. Për shambull edhe këtë vetë kemë dështime, edhe vitin e kalumë kemë pas dështime. Pra jo ke kanë happy enda? Po, këto dështimet, interesant i kanë pëlqy shumë njerëzve dhe më thonë që kjo tjeshtësia ose modestia. Po besnik, dhe më thonë, kërë e mendojnë, kërë e përmende për para, sa filma konkurojnë për shumë në konkurojnë zyrtare për me u shfaq, me njerë po linë pytja, a ka që shumë filma prodhohen bot për këto sporte ekstreme, a ka shumë, se më thonë, prodhimtari të filmave, edhe mande i të ne, a është po endë nëj film që tregon për shumë pjesë marion ose tregon për këtë aktivitetin e sportistëve atyune që e kanë edhe si hobi brenda vendit tonë? Po, diversiteti është shumë i madhë. Për shumë, këtë vetë e kemë filmin Fly Speedy, cili është i prodhum nga Red Bull Media House, cilin e kemë edhe për krasë, po aje është film me budgjet shumë të madhë. Po, një kësisht ka në programin tonë jo tash, po në programin e arshëm, për shumë, këm hasë në filmin cili është bo krejt me telefon ose me GoPro. Më thonë me budgjet shumë të dhe, po zdo me thonë që nuk është inspiru sëse nuk është filmi mirë, po mandej ne mundohëm i filtru. Në të nërsyja pëse ka shumë filma dhe shumë konkurentës se ka dhe shumë sportist edhe se cili një farmyre dëshiron me nda pasë që ka përjeton. Të ne s'ka endë diqka tila, a ka bo dikur diqka? Këtë vet Uta Ibrahimi e ka prodhu një film në bashkëpunim me disa atlet tjerë për trail running. Vitin e kalum ka qenë në konkurencë në Banff, ka qenë filmin Narcis, i cili është gjiru në Brezovic, po si produksion nëse nuk e di cili shtetë, po
Po, sidomos. Vendgjerimi ka qenë tani. Tani, po. Mm-hmm. Edhe mandej ka qenë edhe një film tjetër, cilin e kemi pas po në trailer do të ka qenë xhirimi në Brezovicë. Mm-hmm. Brezovica ka qenë pjesë e trailerit, okay. Po. Mm-hmm. Po shpresoj se shumë shpejt ka qenë edhe pjesë mm-hmm. e filmave që rrugtojnë nëpër botë. Ashtu do kjo, festivali i motivon se vini, shohin edhe e kuptojnë që mm-hmm. po paska mundësi me u bë diçka, domethënë edhe që po thua edhe me GoPro edhe me telefon edhe ndoshta edhe po. Munden me marrë si ide. Flasim pak për biletat, ku mund t'i gjejnë, ku janë informacionet për shikuesit që po na ndjekin për ata filma që kanë bërë? Po, gjitha informacionet rreth programit dhe festivalit munden t'i gjejnë në webfaqen tonë banffkosovo.com ose në rrjetet sociale. Bileta merret për secilin film veç apo është ditore ose për këtë festival? Faleminderit që më korrektove Ceke. Një biletë është për 8 filma, për një mbrëmje. Domethënë për këtë mbrëmje. Çmimi është 4 euro dhe biletat shiten përmes aplikacionit Cineplex ose në direkt aty po. Direkt në Cineplex. Okay. Po po duket që nuk kam e pas në ditën e shfaqjeve bileta, kështu që. Po e shoh se edhe sfuzon edhe me promovu shumë. Çmimi që nga shumë i vollit, shumë nuk kam pas faje edhe që e kam bler shumë shpejt pandemi. Po gjithë ata filma me 4 euro. Po shpresojmë që është i përballueshëm edhe që qëllimi jonë nuk është me fitu nga ky festival. Ajo është sende i fundit, do të na po mundohu me si më thon me kriju një energji në vende urbane mm-hmm. tash jemi në Prishtinë po do zoti që vend viteve tjera shkepëm edhe me lëviz po do të ishte dalë ano është shumë herët se jeni tash në vazhdim e organizimit sa kanë marrë kom viti i dytë sa kanë ismë me fitë që se ka shumë interesim a është mendu që me urrit festivali ndoshta edhe në pjesë tjera ose me sill me pas një program pak më të madh ose edhe me u shpërndarë në qytete tjera po definitivisht kemi menduar edhe është pak a shumë si plani o zyrtar, po të shofën tash se sa ka interesim këtu edhe me bashkëpunëtorë tonë, me komunitete në për qytete tjera ku praktikohen sportet në Kosovë, kemi mundu mi sjellë dhe s'paku një mbrëmje në këto vende që me qenë një mini tour mbranda Kosovës. Festivali nuk ka karakter garus, apo besnik, si është shfaqen filmat edhe i shojmë aqë. Ose po, nëse është e mendume edhe afat gjatë me u shëndru si tijlë? Po, për momentin, kjo është formati dhe të mm-hmm. vetëm shfaqja e filmave cilë ne mendojnë që janë më të mirët për vendin tonë. A kemi musafir kësaj radhe? Po, regjisor, ata që film bërës? Kemi musafir lokal nga komunitetet e ndryshme, okay. dhe të nga organizatat e ndryshme, për shpresojmë që kemi më pas edhe nga institucionet shtetërore, okay. se gjithmonë ajo na sjell një far lloj konfidence edhe një far ndjenje të mirë që dikush po punë mirë, po dikujt po intereson puna çka bëjnë atletët nëpër male edhe nëpër botë. Po nuk kemi për shkak situatës aktuale musafir nga jashtë. Edhe Buxhetit. Kaj të shëtë? Kaj të problemit e buxhetit. Buxhetit dhe boni zgjidhje, po mandej. Përsinë buxhetit po të fjallë, buxhetit tojnë a buxhetit tonë. Besnik, tregom me qëfar sporti po mjerë është ti? Po, unë jam ashtu të... A diso? Luja ime pak nga të smanë që unë nuk kam pasion. A ti një që e veç me i qyë? Unë të kejtë gratë një njëta. Unë është të më shumë me interesim edhe kuriozitet ndaj gjithë sportit që eksistan. Tu e marë si shambull edhe paragliding në pej për shambull para shumë vite. Kështu që kam interesim për krejt, po nuk jam ashtu ti fokusum vetëm në një sport edhe me dediku jetën. Kjo është avantur. Mirësh ko pas kua? Po, mirëm me ecje malore, në gjithje në shkëmbenja. Tash para dy javë këm provu edhe indoor surf, këm bu edhe surf. Ku ka këtu? Jo, për fatë kesh, e ndë e po. E ke po një film edhe hajtë e po e provojt ashtë, ato të ishin ku film. Besnik, faleminderit shumë që erdhe sot më nxes, dhe përshpesoj që ka me shku mirë festivali. Faleminderit shumë për juve. Faleminderit, Besnik, e suksese. Nëse jo, ma herë tash një vit, shijemi prapë, a?
Faleminderit shumë për shpresën. Tash po shkojmë te qendra klinike universitare e Kosovës, atje ku siç e tham edhe në hyrje të programit ka filluar të kthehet një farë lloj normaliteti edhe në klinika të tjera, sepse e dinë që, Po, e vërtet, po, se vërtet ka pasur shumë ankesa të pacientëve të qytetarëve që i kanë edhe familjarët e tyre me probleme të tjera shëndetësore dhe që brenda kësaj periudhe ka qenë e pamundur me i marrë shërbimet e kërkuara për ta. Mire, kemi Besiana Mullën, kolegën tonë atje, për të informuar më shumë për punën që është duke u bërë në ÇKUK-a. Mirëmëngjesi, Besiana. Po, Besiana, përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe për ju në studio dhe për gjithë shikuesit tanë, po atëherë ne jemi këtu në klinikën e pulmologjisë, kjo klinikë kjo e cila tash e prej fillimit të pandemisë ishte pothuajse me fluksin më të madh të pacientëve, mirë po për të folur për situatën aktuale, ne këtu kemi të ftuar ushtruesin e detyrës së kësaj klinike, doktor Musa Hoxha. Atë zotri Hoxha, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Cila është situata aktuale këtu në klinikën e pulmologjisë? Po, situata aktuale tash gati një javë po i bën se ne jemi me pacienta post-Covid kryesisht edhe me patologji tjera respiratore siç kemi neoplazma, smundjet kronike obstruktive, astme bronhiale me edhe smundjet specifike. Po tash gjendja e pacientëve kryesisht është e mirë nga 55 shtrumë sa i kemi 46 me oksigenoterapi dhe i kështu klinikisht ata në përgjithësi janë stabile dhe mirë. A mund të themi se tashmë klinika veç se është afer për t'ju rikthyer normaliteti të funksionimit saj? Po na vetëm se këtë javë ju kemi kthyer komplet normalitetit edhe me të gjitha shërbime tjera, si qenë me kabinetin e bronkoskopisë, kabinetin e EOS, kabinetin e spirometrisë, ambulanca funksionon normalisht dhe trajtimi pacientëve bëhet sikurse para pandemisë.